Mirëserdhet në Mendime të Krishtera. Vazhdojmë ultimin tona në lidhje me si ti dallojmë edhe të shmangemi nga mësuesët edhe profetët e rema që predikojnë gënjeshtrën për të vërtetë. Sot do të vazhdoj në lidhje me se çfarë besojnë të krishterët edhe shpresoj që kjo do të jetë ndihmë për ty për të kuptuar kur njerëz të ndryshëm vinë edhe të thuan diçka në lidhje me pandinë për ta vërtetuar sa e vërtet është ajo që ata thanë, ajo që ata thuan. Kështu që sot do të them në lidhje me të krishterët besojnë ungjillin ose lajmin e mirë. Po çfarë është ungjilli? Ungjilli është që Zoti Jezu Krisht erdhi, vdiq edhe u ringjall për të paguar mëkatin tonë, për të na shpenguar, për të na shenjtëruar, për të na pastruar ne nga lumi i mëkatit. Edhe këtë e bëri për shkak të dashurisë të tij. Jo diçka që për shkak se ne bëm diçka edhe kjo i pëlqeu atij, po është vetëm prej të mirës të pamerituar që Perëndia ka për ne. Ky është ungjilli. Ungjilli është fuqia e Perëndisë për gjithë secili që beson, thotë tek Romakët kapitulli 1 vargu 16-17. Tek letra e Galatasve na thuhet që tek letra e Galatasve vargu 3 dhe 4 thotë: pa që hire paqe nga Perëndia, Ati dhe nga Zotë ju Jezu Krisht, që e dha vetën e ti për mëkatet tona, për të na shpëtuar nga kjo kohë në mbrapshme, si pas vullnetit të Perëndis Ati tonë. Na thuat që Perëndia, Jezus, e dha vetën e ti për të paguar mëkatet tona. Atë që të krishterët besojnë, është kjo, që është besimi tek Jezusi është i barabartë me shpëtimin, edhe mbasi jemi të shpëtuar ne ndjekim ligjin e Perëndisë. Kurse mësuesit e rema thuan që është mirë, po patjetër beso, po thuan pastaj duhet të bësh tradita, duhet të ndjekësh disa ligje, edhe pastaj ti mund të shpëtohesh. Edhe pse këto të dyja janë duken pak të ndryshme, në ADN-në tyre çdo gjë është ndryshe. Për shkak se ku ndryshon lajmi i mirë me disa mendime ose me disa sugjerime, është kjo. Është që në një luftë fitimtar, kur ushtria vete dhe jep lajmin atyre banorve, lajmi i mirë është kur ata shkojnë dhe i thuan që lufta ka mbaruar edhe ne dolëm fitimtar. Në qofë se një ushtar e le betejnë edhe thote që shkone dhe i thote njerëzve, o, ne mund të fitojmë, ose ne përbëjmë mire, po vazhduam në këtë mënyrë. Kjo nuk është një lajmë i mirë, kjo është një mendim si pas atyre. Tani Biblia beson me ungjilli në kuptimin e saj që ungjilli është Jezusi, përshka këse Jezusi pagovi për mëkatin tonë. Ky është lajmi më i mirë për të gjithë ne. Edhe ne e besojmë që ne jemi të shpëtuar, jo për diçka që bëjmë, por për diçka që Perëndia ka bërë në vendin tonë. Edhe kur ne e futëm besimin, vendosim të besojmë atë, atë ne marrëm ato që Perëndia ka për ne. Tani, si vinë gënjeshtrat dhe mashtrimet në lidhje me lajmet? Zakonisht mund të vinë në lidhje me këtë që po angjëlli më tha, apo Biblia nuk është e mjaftueshme, kështu që dyshe dikush tjetër të vinte edhe të na tregonte se çfarë ka ndodhur. Ja se çfarë thot Pali gjithashtu tek libri i Galatasve, thotë: çuditem që kaluat kaq shpejt nga ai që ju thiri ju me antihirit të Krishtit në një ungjill tjetër, i cili nuk është tjetër, por ka disa njerëz që turbullojnë dhe që duan të shtrembrojnë ungjillin e Krishtit. Por edhe sikur një angjël i qellit ju predikoi një ungjill të ndryshme nga ai që kemi predikuar, qofti mallkuar. Pali është duke i thënë që ka vetëm një lajm të mirë, edhe ky lajm i mirë nuk ndryshon asnjëherë.
ajo që Perëndia ka bërë në kryq, Jezusi ka bërë në kryq, nuk ndryshon asnjëherë. Për të ndryshimin të kohës, për të ndryshimin të personave, ai lajm mbetet gjithmonë i njëjti. Pali thotë që edhe sikur një angjëll të vitë i thotë këtë, përzihuni, mos e besoni, largoni. Mendoj që kjo është e vërtetë edhe për mend. Në qoftë se një mësues ose një profet të vjen e thotë që ka një lajm të mirë, na këto ligjet edhe këto gjëra të vaj që Perëndia të shpëtoi ty, o ka marrë një lajm nga angjëlli, o angjëlli ju shfaq atyre. Ato janë vetëm fe, edhe janë kulte që vazhdojnë në mashtrimin e tyre, duke qenë pjesë të dënimit, edhe gjithashtu duke thirrur edhe të tjerit për të bërë pjesë e lumit të tyre. Dëshira edhe lutja ime është që ti do të meditosh në lidhje me këtë të vërtetë të Ungjillit, me atë që Perëndia ka bërë për ty. Edhe do të përulesh, edhe do të lejosh Perëndinë të të hapë zemrën edhe mendjen tënde. Qofse ti je besimtar, lutja ime për ty është që ti do të vazhdosh të qëndrosh besnik Ungjillit, sepse Ungjilli është lajmi mirë për jo besimtarin, po edhe besimtarin. Kështu që Perëndia të bekoftë, miku jemi.